nuk konsideruhet rastësisht si mamuthi I korrupsionit në Shqipëri. Mjafton të sjellim në vëmendje të dhënat për pasurinë e tij për të konfirmuar dyshimet. Anastas Angjeli, miku në pazare I Ilir Metës dhe Arben Ahmetajt, është një nga pushtetarët më të korruptuar në vend. Pasuria e të cilit besohet se është bllokuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një urdhër të posaçëm të presidentit amerikan Joe Biden. Pasuria e deputetit Anastas Angjeli ka vlera miliona euro dhe miliona euro ka edhe në llogaritë bankare. Sot po sjellim të dhëna vetëm për pasurinë e deklaruar në letra pasi pasuria e tij e fshehur dyshohet se ka një vlerë prej disa 10 milion euro. Anastas Angjeli deklaron një apartament me vlerë 330.000 dollar në Boston të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai thotë se këtë apartament e ka blerë me kursime, por ka dyshime të forta se e ka blerë me para të pista, pasi është tepër e vështirë që të kursejnë 330.000 euro me rruga shteti, aq më tepër që ky apartament është vetëm një pjesë modeste e pasurisë mamuthit të aferave. Anastas Angjeli deklaron edhe një vilë me sipërfaqe 450 metra katror në Shqipëri, të deklaruar në vlerën 110 milion lek, por vlera e saj dyshohet se është 10 herë më e lartë. Në Sarandë Angjeli është pronari 440 metra katror tokë, një apartamenti 158 metra katror dhe një dyqani me sipërfaqe 99 metra katror. Deputeti socialist, ish-ministër I financave nuk e deklaron vlerën e këtyre pasurive. Angjeli ka blerë edhe një shtëpi në Greqi, për cilën thotë se ja ka bërë dhurat motrës. Nga ana tjetër, në emër të vajzës Angjeli deklaron një vilë me 168.000 dollar. Një tjetër shtëpi e deklaron në emër të të birit I cili bredh sa në një ministri tjetër. I biri deklaron të ardhurat edhe nga një lokal të cilin nuk dihet se si e ka siguruar. Bashkëshortja e tij Greta Angjeli deklaron një llogari bankare 550.000 dollar, sipas saj krijuar me kursime nga pagat. Kjo llogari është shtuar vit pas viti me nga 40.000 deri në 50.000 dollar në vit. Angjeli ka llogari bankare me vlerë 10.000 euro në Commerzbank në SHBA, në Eurobank në Greqi, si dhe në disa banka të tjera jashtë vendit dhe në Shqipëri. Llogaritë e tij, bashkëshortes dhe vajzës shtohen çdo vit me 100.000 euro. Anastas Angjeli është përfshirë edhe në një skem fajdesh, një veprimtari kjo rreptësisht e ndaluar dhe e dënueshme, aq më tepër nga një deputet dhe ish-ministër. Në dokumenta rezulton se Angjeli ka dhënë 200.000 dollar me fajde. Nuk dihet burimi I këtyre parave, por dyshohet se Angjeli ka dhënë 100.000 euro të tjera me fajde. Makinat luksoze të Anastas Angjelit janë një histori më vete. Angjeli deklaron makina me vlera 87.000 euro, 50.000 dollar, 28.000 dollar, 26.000 dollar, 18.000 dollar e të tjerë. Afera më e rëndë dhe më flagrante e mamuthit të korrupsionit Anastas Angjeli mbetet përfitimi maramendës me Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë, për të cilin nuk paguan taksa në shtet. Për të evituar detyrimet tatimore, Angjeli e ka regjistruar universitetin si OJF me vlerë 1.000 lek. Vetëm gjatë vitit të kaluar, Angjeli ka deklaruar fitime mbi 60 milion lek nga universiteti, bashkë me gruan dhe fëmijët. Universiteti është një biznes familjar I Angjelit ku çdo vit regjistron qindra student, por që në letra figuron si OJF duke mos paguar asgjë në arkën e shtetit. Ka dyshime të forta që Angjeli e përdor universitetin për pastrimin e parave të korrupsionit. Në llogarinë e tij të gruas dhe fëmijëve ka futur 100.000 euro nën kamuflimin e universitetit. Këto janë vetëm një pjesë e fakteve për anën e dukshme të veprimtarisë Anastas Angjelit, simboli I pandeshkueshmërisë në Shqipëri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.